Egla u lëret e tronditur, çfarë ndodhi pa pritur banores. Edhe pak dit në ndaj nga finali e madhe Big Brother VIP Albania 3, ku 5 finalistët janë Romeo, Egla, Meriton, Juli dhe Heti. Si që duket edhe këto ditë që kam betur ende në shtëpi, banorët po mundohen të shiojnë në maksimum mes të qeshurash dhe momente gazmore me njëri tjetrin. Ditën e sotme, Juli dhe Heidi janë munduar të trëmbin Eglën, e cila ndodhej në lavanderi dhe nuk mund të themi që ja dolën mban më së miri. Pasi Egla ka ulëritur me të madhe, Juli dhe Heidi kanë shpërthyer në të qeshura. Më shumë u trëmb Juli dhe Heidi.